Si një breus bashkë me dy vajzat ka udhëtuar për 21 ditë nga Kievi në Vlorë, tashmë është e sigurt, por kanë lënë në vatrën e luftës bashkëshortin. Ksenia e takojmë në zyrën e emigracionit në Vlorë, ku po aplikon statusin e refugjatit bashkë me mikeshën e saj, e cila gjithashtu ka mundur të shpëtojë luftës. Very scary and very dangerous. Situata në Kiev është shumë e frikshme. Sa po nisën bombardimet, mora fëmijët. U takova me bashkëshortin në Poloni dhe kemi kaluar disa shtete derisa të mbërrinim këtu. Nga Ukraina në Poloni, Moldavi, Bulgari, Maqedoni dhe më pas në Shqipëri. Ne kemi dokumenta europiane, por miqta në Kiev nuk vin dot, pasi ata kanë vetëm dokumente ukrainase. Pyetje se pse ka zgjedhur të strehohet në Vlorë, Ksenia Breu si përgjigjet. Maybe they help us. Kemi miq këtu që na kanë mirë pritur. Decided to this problem is maybe good for us. Mikprisi është ukrainas Anzor Popov, i cili për një vit e gjysmë jeton në Vlorë dhe i ka strehuar përkohësisht në banesën e tij. Jashtë kamerave zyrtare të emigracionit në Vlorë, thanë se deri tani kanë bërritur privatisht 10 familje ukrainase.